Shefqet Dobra ishte 11 vjeç kur bashkë me familjen u internua në kampin e internimit në Tiranë të Tepelenës në vitin 1948 deri në 1954. 60 vite më pas ai është rikthyer atje për të parë vendin ku ishin varrosur bashkëmoshatarët e tij, bashkëvuajtës në kampin e internimit. E mbante mend mirë vendin ku ishin varrosur fëmijët e atij kampi, që vdisnin nga tifo apo dizanteria, apo edhe nga shpërthimi i minave. Asnjë shenjë varrezave të kampit nuk kishte mbetur. Shefqeti i lëshoi një sy godinave të rënuara të kampit dhe u kthye në rrugën e tij, bashkë me kujtimet e hidhura të fëmirisë së kaluar në kampet e internimit. Shefqet Dobra ishte vetëm një prej mirat të internuarve në kampin famkeq të Tiranës dhe Tepelenës. Ai ka publikuar këto ditë rrëfimet e tij për këto kampe. Nga viti 1945 deri në vitin 1949, familjarë të armiqve të regjimit që nga foshnja disa muajshë e deri tek të moshuarit u dëbuan nga shtëpitë e tyre nëpër kampe pune ose kampe internimi në kala të rrethuara me mure guri si Berati, Kalaja e Porto Palermos ose fushime gjatë rrugëve e urave që ndërtoheshin në Maliq, Kuçov, Thumanë të tjerë, ku të aftët për punë punonin nga mëngjesi deri në darkë. Në qershor të vitit 1949, të dëbuarit, kryesisht gra me fëmijë dhe të moshuarit, u transferuan prej këtyre kampeve drejt një kampi provizor në Tiranë, 5 km larg Tepelenës. Kampi i Tiranit përbohej nga dy stalla kuajsh me sipërfaqe 500 metër katror, ku flinin natën 3200 të dëbuar, ndërsa ditën qëndronin para oborrit të stallave. Kushtet higjienike mungonin plotësisht. Pas një banjë, vetëm me një porrua që sillte pak ujë, ndërsa për ushqim vetëm 500 gram buke papjekur, pas një lloj gjelle. Derisa të vdes nuk do të harrohen ato pamje kur ne s'kishim si të ushqeshim apo kuronin motrën tonë të vogël, e cila vdiq më shumë nga uria sesa nga sëmundja. Kushtet higjienike ishin të tmerrshme. Na jepnin mundësi vetëm një herë në javë të lanim rrobat në porrua, thjesht me ujë mali. Pasapun, tregon Asia Habili. Si pasoj e kushteve të rënda higjienike dhe urisë të papërballueshme në kamp u shfaqin sëmundjet e tifos dhe dizanteris, duke shkaktuar vdekjen e qindra foshnjëve, fëmijëve dhe të moshuarve më të dobët që nuk rezistuan dot brenda 4 muaj, qershor shtator 1949. Në vjesht, të internuarit u transferuan nga kampi i Tiranit në kampin e Tepelenës, i cili përbëhej nga 4 kazerma për të dënuarit, një kazerm si guzhin dhe lavanteri, një kazerm si morg dhe një kazerm e shkatruar. Atje nuk ekzistonte asnjë fare drejte dhe nuk kishte as mjeke as ilaçe. Po të sëmure njeriu nuk shërohej më. E priste vdekja. I ftohti dhe era ishin të tmerrshme. U shuan njerëzit. Kishte një postoblok policie dhe kampi ishte rrethuar me tela me gjemba. Ne ishim të akomoduar në kazerma me shtretër dorase me dy kate. Puna ishte për personat 14 vjeç e lart. Edhe pleqt ishin të përfshirë në punë. Në kamp kishte edhe një si tip infermierie, por kot, se nuk kishte ilaçe. Edhe aty vdiqen shumë njerëz, kryesisht pleqë dhe fëmijë, tregon Nazmi Selimia. Përveç punës së rëndë dhe ushqimi ishte problem i madh. Ushqimi ishte shumë i keq. Gjella zihej nëpër kazan që më parë kishin qenë kazan benzine për ushtrinë italiane. I kishin prerë dhe përshtatur si kazan për gatim. Edhe pse qenë përdorur për një kohë të gjatë për gatim, nxirrnin vetvetiu vazhdimisht një gjë sterr të zezë, një tip lëngu të errët. Pilafi dilte krejt i zi. Çfarë të haje në të? Ato ushqim e hante vetëm uria dhe shpeshherë gjenim krimba në të, tregon Vasil Kokali, një tjetër i mbijetuar nga ky kamp.